Vini? Nga Tetova. Ku po shkoni? Tiranë. Për? Për festë. Për paradën e shqiptarëve? Po. Si ju duket organizimi si vjet në anën e Shqipërisë? Së dy dhe shohëm, ta shohëm. A do vit vini? Për festë? Po gati se çdo vit. Keni një urim për gjithë shqiptarët për festën e normal? Urime. Rruga e madhe. Jemi nga Voshtria, po shkojmë ta festojmë 28 nëntorin në Vlorë, dëshirojmë të bashkangjitëm vëllezër shqiptar gjithë kajën, nga gjitha trojet, po kemë dëshirë të festojmë së bashku, ja urojmë gjithë popullit shqiptar festën në 28 nëntorin, jemi të lumtur që jemi të lidhur gjitha anë të trojet tona, të bashkuam shpirtnisht, pastaj edhe në forma tjera do të bashkuam inshallah. E lutim Zotin që të bashkuam sa më shpejt. Faleminderit. E vetmja shpëtim i popullit shqiptar është bashkimi. Tjetër s'ka, ju faleminderit. Urime të gjithëve, pavarësisht shëndetit, 29 nëntorin, gjithë shqiptarët kudo që janë. Tiranë, Vlorë nuk e di më saktë. Për? Për normal për festën tonë. Edhe njerë se nuk e ka, ku po shkoni? Jemi të shumë Tiranë, njërë të organizume, edhe pastaj për Vlorë ose për Shkodër ta shohim varet për atmosferës. Kështu që urime festa 29-dorit. U bashkoshim sa më parë. Suksese. Nga vini? Nga komuna Voshtrës. Për Voshtrës, ku po shkoni? Po shkojmë në Shqipëri. Çfarë vini, çfarë qyteti? Vlorë. Me festu, a? Po, me festu 28-dorit. Ja uroj na gjithë shqiptarisë. A jeni të organizu, shoshnia? Po, jemi të organizu. Me shoqen e shoqen. A keni një urim për pavarësinë, për Kosovën, për Shqipërinë, për kresë, për Shqiptarë? Kudo që janë? Po, kudo që janë, dhe jashtë kudo që janë, jam e urojnë në 28 nëntore, dita e festës, të lëmpak, me festue, kjo është. Faleminderit. Jena nga Mitrovica, jena tre shokë, Avnia dhe Arjani, shkojnë të organizumë në Vlorë, kena qenë edhe ku ka qenë edhe 100 vjetori në Tiranë, kena mëngjes, pej mëngjes i deri në akşam edhe i na kthye apet në Kosovë dhe do të organizojnë apet vjet për vjet, do të vina me shok, me shoqni gjithë. Lere pak, po fitë. Festa gjithë shqiptarëve ku besojnë. Hadi, gëzuar. Gëzuar shqiptarë. Nga Mitrovica, në Vlorë, dojna me shku, bashka në shtina të organizum, që është të gjithë shqiptarja dhe i festën, falim dhe ju. Në Tiranë të parada shqiptarë, do me vitë njësaj? Po, në fanë. Yeah. A mujtët? Erdhëm ka dalë. Ka po vili? Pej Rauvecit. Pej Rauvecit. Po. E po shkollit? Po Vlorë kismet. Po Vlorë? Po kismet. Me festu, me festu. Tira, do ndalërit e parada shqiptarë? Po atjetër. Pa tjetër, gjithon e. Një urim për vetë shqiptarë. Faleminderit urime dhe juve, festën e pavarësis. Je të organizu, ba? Jo, vetë, kështu. Faleminderit. Ajde. Shoni? Për Vlorë. Për festë, eh? Po. Keni arë si kompania? Si kompanie, kemë organizu tim ditor për Vlorë, edhe do të shkojmë Vlorë, të festojmë atje dinë mramje dhe të këthejmë mrapsht. A ka pas shumë? Ka pas kërkesa, pak koha, nashta në ka ndalu pak, po përgjithsi ka qenë mirë. Faleminderit. Faleminderit e juve.
falderi, për Vlor. Me festuar 28 nëntorin. Jemi të organizum ma si? Po, e shkoj për çdo vet. Kemi vërë, kemi si fest tradicionale, na për çdo vet jemi. Së di edhe na po që ditë mi pse. Së di. Me ndumë që i kom e posë kolona, ba që s'patë si. Me siguri vinë më mbrapa, janë. Falënderit. Mirë bosh. A mos deshe me folët ti? Falënderit. Nga vini? Nga Shkupi. E ku për shkoni? Në Tiranë. Për? 28 nëntorin me festu. Për paradën e shqiptarëve? Po. Me marrë pjesë? Po. A vini çdo vit a si? Çdo vit vim, po. Jeni vlezër me sa shkoni? Vlezër, po, po. Një urim për vitin, për vitin, për festën? Urime? Festa e 28 nëntorit. Tanë shqiptarëve. E në Shkup, si do festën shqiptarët e Shkupit? Edhe shqiptarët e Shkupit, këtë botën. Bashka? Bashka. Sa ditore të qëndronë? Ne, dy ditë dënë të qëndronë. Dy ditë në tjera? Dy ditë, po. Ne vim nga Zvicra, Shkup. Aha, pas e një borë u gjatë. Po, po. Ta marrë edhe vlajt. Po, me një uri. A, ju uroj të gjithve, 28 nëntorin. Gjithë shqiptarë. Këtë rëjë shqiptarë. Si u duke si vjetë festa e... Festat, mu më duke... Organizimi që është bërë nga si në basë medje e mirë është? Në përmisim. Përmisim. Gjithmonë ka një përmisim. Ndo njerë ma shumë, ndo njerë ma pak, ama mirë është. Okej. Ka përmësi edhe ma mirë. Falënderit, a? Falënderit, a? Falënderit.